Prokuroria e posaçme duket se ka sofistikuar teknikat hetimore, që pas kalimit të Altin Dumanit në krye të SPAK, gjëra duket se po lëvizin dhe frika i ka kapur të gjithë. Në fakt, duhet që t'jenë të shumë ata që nuk bëjnë gjumë natën, pasi si pas raportit vjetor të SPAK, po përdoren metoda proaktive për të goditur të korruptuarit dhe grupet kriminale. Pamfleti ka siguruar raportin e SPAK për vitin 2022 dhe aty jepen shumë detaje mbi mënyrën se si po shkohet te mamuthët e korrupsionit. Sipas raportit ka një rritje të ndjeshme të përgjimeve telefonike ndaj zyrtarëve. Po ashtu sipas raportit ka pasur vëzhgime, simulime, dorëzimi kontrolluar, letër porosi dhe agjent të infiltruar. Pjesën më të madhe të procedimeve penale ku është kërkuar përgjimi e kryesojnë çështje të hetuara për veprën penale të korrupsionit. Më pas janë çështjet penale të hetuara për veprën e grupit të strukturuar kriminal në trafikimin e lëndëve narkotike. Por SPAK ka bërë medije se ka zhvilluar sektorin e ekspertizës. Sipas tij janë kontrolluar një numër i madh celularësh, GPS si dhe dron që janë marrë si provë. Ndërkohë ekipi i ekspertizës ka futur në skaner celular, laptop dhe pajisje të tjera të zyrtarëve të dyshuar si të përfshirë në korrupsion. Më tej bëhet medije se i është dhënë një prioritet i lartë luftës kundër korrupsionit, ndërkohë që është shtuar numri i letër këmbimeve me jashtë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.